إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Тонуруаш кого асаламу алейкум. Такой ми електот премте пр то пр цілур башк худбен езумас. Худбен е сотме до та сілим на екране твоя телевизиве га джамия е ладжес мати ні, ку хож Фадил Муслиев до тфляс пр поросит е фундит та Мухамедит алейхи салам. Пр куптуар рад ктюре поросиве, е ндьеким худбен важдим. Мухаммедун Расулуллах. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، فلندريمت إتاكوين وتم الله تمذروار وتم فلندرويم وتم تيم بشتيتمي ذا وتم بريتين ديم ذا فالك ركويم. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjithë ata besimtar musliman që me besnikri e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, pa dyshim se njetën e kësaj bote njeriu ka nevojë për këshilla, njeriu ka nevojë për udhëzime, njeriu ka nevojë për porosi të shumta, të mira. Dhe nëse kthehemi tek të parët tonë të devotshëm, tek gjeneratat e hershme, shohim se në secilën gjenerat ka pas njerëz të devotshëm, ka pas njerëz të urt, njerëz të mençur, njerëz të ditur, të cilët na kanë lënë shumë këshilla, na kanë lënë shumë mësime, shumë porosi. Kisha me thonë edhe këshila apo porosit të arta. Por nëse ndalim i krahësojmë porosit të parve tonë me porosit e një njeriu që ka qenë mëshirë për të gjithë botët, me këshilat porosit e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, atëre shohim se jemi të varfër nëse përqendrohemi vetëm porosit apo këshilat e njerëzve të rëndëmt, dhe i lëm anash e anashkalojmë porosit mësimet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pa dyshim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk doli prej kësaj bote, nuk shkojmë botën tjetër pa na lënë neve çdo gjë të sharuar dhe të detajizuar. E pasi që e përfundoi detyrën e tij, e pasi që e përfundoi davetin, thirrjen e tij, edhe i thiri njerëzit publikisht në islam, edhe o amësaj qka është halal edhe harami,
edhe o amësoj qka është e mira dhe i nxitin në praktikimin e saj, edhe o amësoj qka është e keqja dhe i largoj prej saj, i këshilloj që të largohen prej saj, erdhe dhe një moment që është momenti i fundit, që është momenti i dalës prej kësaj bote. Por kur afrua ky moment, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte në haxhin Lam të Mirs. Ishte në haxhin Lam të Mirs. Dhe duke qenë në haxh, duke qenë në vendin e quajtur Arafat, në një vend ku haxhilerët të gjithë dalin në një ditë të caktuar, në ditën e 9 të Arafatit atje, në rrafshnaltën e Arafatit, Allahu Gjeleshanuhu jazbriti një ajet kuranorën këtë ditë, ditën Arafatit që ishte dhe dita e gjumas. Ku Allahu Ta'ala thët, el jaume ekmeltu lekum dinekum, wa etmemtu alejkum ni'meti, wa rëdhitu lekum ul-islame dina. Që do të thët, sot përsosa për ju fen tuaj, plëtsova ndajush dhuntin time, dhe jam i knaqur që islami të jetë feja juaja. Pasi që zbriti kjo ajet kuranor të pejgamberi alayhi salatu wassalam, dhe u lexoi shokëve të tij këtë ajet kuranor, Ebu Bekri radhiyallahu anhu, shoku i tij i ngushtë, shpërtheu në vaj. Edhe po çan, po i rrjedhin lët. Të pranëshmit u çuditën, edhe i thanë Ebu Bekër, pse ka shumë po çan, tha. Çka ndodhi me ty, tha, ka zbrit një ajet. Një citat i Kuranit, ashtu që shkanë zbrita jetet tira, është një thonje e rëndëm, si kur thonje tira që i ka thonë Allahu i madhruar. Ebu Bekri ju tha shokve, kjo është tha lajmrimi se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po ndahet prej nesh. Pra kjo është lajmi i parë, i qartë, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po na lën neve, po del prej jetës së kësaj bote. Dhe u kryo haxhi, u kthyen haxhilerët, e me ta dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në qytetin e Medinës. Atëherë pasi u kthyen në qytetin e Medinës, 9 ditë para se me ndrujet pejgamberi alayhi salatu wasalam, zbriti edhe citati ajeti i fundit i Kur'anit. Dhe me këtë përmbyllët Kur'ani dhe bëhet komplet ashtu që është sot. Ku Allahu Gjeleshanuhu e përmend në surën El Beqare dhe thot: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun." Që do të thot, dhe ruajuni një ditë kur në të ktheheni tek Allahu i madhruar. Dhe secilit njeri i ipet dhe i plotësohet ajo të cilën ai ka fituar, dhe në atë ditë askujt nuk i bëhet pa drejtësi. Pasi që zbriti ky ajet kuranor, shokët më veç e pritnin tash një lajm tjetër të ri se çka do të ndodhë, sepse tash ishin të gjithë të përkatitur se do të vijë momenti i ndarjes. Dhe mas këtij ajeti kuranor, që është në surën El Beqare, pejgamberi alayhi salatu wassalam i tha shokëve që e shoqëronin non-stop rinin me të: "Uridu an azura shuhada Uhud." Pa unë po du tha me shku me vizitu shahidet e Uhudit, ata shokët e ti të cilët kishin ra dëshmor, kishin ra shahid në beten, në luftën e Uhudit. Edhe e murën pejgamberin alayhi salatu wassalam, edhe u nisën e shkuën tek e varrezat e dëshmorve të Uhudit. E pejgamberi alayhi salatu wassalam kur arriti tek varrezat e dëshmorëve të Uhudit, ju drejtua atyre me përshëndetje dhe ju tha: "Assalamu alaykum ya shuhada Uhud." Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ju, o dëshmorët, o shahidët e Uhudit. Entum as-sabiqun, ju keni shkuar përpara nesh, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, dhe ne insha Allahu taala do të vim pas jush. Wa inni insha Allahu bikum lahiq, edhe ne insha Allah së shpejti do t'ju takoj juve. Do të thotë ishte edhe ky një lajm i qartë, ishte edhe ky një
sinjali qartë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam së shpejti do të shkon në botën tjetër. Dhe duke u kthye nga varrezat, nga kjo vizitë që ja u boni dëshmorët të Uhudit, duke u kthye me shokët e tij pejgamberi alayhi salatu wassalam, filloi edhe me çajt. Po i rrjedhin lot. Edhe i than shokët, çka po të shtyn? Pse po çanoj dërguari i Allahut? Sa ata mërziteshin, shqetësoheshin kur e shifshin pejgamberin sallallahu alajhi wasallam të mërzitun. Edhe gëzoheshin kur e shifshin ato të gëzuar. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: "Ishtaqtu li ikhwani", tha jam mërzit, jam përmallu, tha për vllaznit e mi. E shokët që ishin me të i than: "Lesna ikhwanak ya rasul Allah, a nuk kemi na vllaznit e tu?" Tha: "Jo, entum ashabi, ju jeni shokët e mi." Ju jeni, tha, shokët e mi. Ndërsa, tha, vllazët e mi janë kaumun jetune min ba'di. Janë ata që vinë mas vdekjesime. Jo minun e bi, u elem jereuni. Ata më besojnë muë se kam qenë pejgamber, a nuk më ka po mukur. Që do të thëtë, është mërzit, është përmallu për ty. Edhe për atë tjetrin që është në një vend tjetër. Edhe për atë tjetrin që është një kontinent tjetër. Edhe për atë që është ndoshta tash në avion apo atë që është në ndërtese. Është përmallue, është mërzit për neve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E jo vetëm që është mërzit, po edhe ka çajt. Edhe pse na kurse kemi pa, asaj nuk na ka pa, por ne kemi besuar dhe ai ka ditë se do të vjen një kohë që do ta besojë njerëzit. Do ta besojnë edhe për te, edhe jashtë gadishullit arabik. Dhe pastaj gjendja shkoj duke ju përkeqësu pejgamberit alayhi salatu vesselam, filloi me u dobësuar shëndetin e tij dhe 3 ditë para se të vijë vdekja ju përkeqësu gjendja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur ju përkeqësu gjendja, atë ditë e kishte radhën dhe ishte në shoqëri të bashkëshortës e tij Meymunes radhiyallahu anha. Ishte pra në shoqëri të njerëz prej grave të tij. Edhe kur e pa pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dobësuar, ligjshtuar trupi, tha: "Tu bëmni gratë e mia, thirrni gratë e mia." Edhe i thirrën. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u përshëndet me to. Edhe ju tha grave: "Am lejoni, tha mua, am jepni leje që të shkojnë në dhomën e Aishës radhiyallahu anha." Shikojnë vëllazën, veç për kësaj nxirën mësime të mëdha, në gjendje të fundit të jetës, në gjendje kritike, çfarë kulture, çfarë komunikimi të kulturuar, civilizuar në raport me gratë e tij, pjo merr leje. Je sikur burrat e sotit, që as nuk tregojnë me ditë me javë me muj ka shkojnë as ka bojna me kanë rrit. Nuk e din kush ku gjendet, edhe rastdekje me pas nuk e din ku e gjen njerit. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në këto momente të fundit të jetës ju kërkoi leje, grave tha: "Am lejoni, tha të shkoj në dhomën e Aishës." Edhe ato i than: "Po, i liri jo i dërguar mbi Allahut." Jo tash sikur gratë e sotit, 100 pyetje, 109 pyetje. 100 pyetje dhe në çdo pyetje pastaj 9 pyetje të tjera. Po më njëherë i than: "Po, i dërguar mbi Allahut, i liri." Edhe u mundu mu çu pejgamberi alayhi salatu wassalam nuk mujti. Elshun kont. Atëherë erdh Aliu edhe Fadl ibn Abbasi radhiyallahu anhuma e murën për krash, e nxorën prej dhomës së Meymunes edhe e çun te dhoma e Aishës radhiyallahu anha. Po ka qenë, do të thotë, jeta e pejgamberit shumë afër xhamis, apo më mirë me thonë dhomat e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë qenë të ngjitura për xhamie. Dhe e pan shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se pejgamberi alayhi salatu wasallam nuk është në gjendje të mirë. Edhe filluan me pyetje, filluan me vetë njëri tjetrin, çka i ka ndodhur pejgamberit alayhis salam, çka i ka ndodhur pejgamberit alayhis salatu wassalam. Edhe kur i dëgjoi këta zona pejgamberit alayhis salatu wassalam, i tha Aishës: "Oj Aishë, çka janë këta zona? Çka po flasin, çka po bojnë zhurmë në xhami?" Aishë i tha: "I dërguar mi Allahut, po shqetësohen, po mërziten për ty. Po pyesin për ty çka të ka ndodhur, se së të kanë po kur në këtë gjendje." Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u mërzit edhe fillun me i rrjedh djersë prej trupit, prej ballit,
i rrëdhshin djerë sa mu ishin, sa që thot Aisha radhi Allahu anha, fillim e mora dorën e tina, jafshisha me dorën e ti të bekum, sa e dorën e tina është e pastër, pa mkate. Thot po dikur, thot nuk u nalshin, thot rrëdhshin si kur uj djerës pe i trupit të ti. Thot edhe e ku marë një robë, thot edhe e fshisha, edhe e ndrusha pike uj, si kur me qitë uj. Edhe në këtë gjendje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha la ilaha illa Allah inna lil mauti la sakarat. Nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë. Vërtet vdekja pas ka vështirësi. Prapë tha la ilaha illa Allah inna lil mauti la sakarat. La ilaha illa Allah tha vdekja çan ka vështirë. Vdekja pas ka mundime, vdekja pas ka vështirësi. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kërkoi që me dal para shokëve të tij, kërkoi me dal në xhami, o mundu me ngrit, po nuk mujti ra prap, el shej trupi. Nuk mujti me u çua, atëherë i qitën uj, 7 herë i qitën uj, me këndel, me ja kthy forcën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. 3 herë kështu me radhë nuk mujti pejgamberi alaihi salatu wasallam me u ngrit në kamp të tij të bekuara. Pastaj e morën për krash edhe e qunë të mimberi të ky vend ku kishte ligjeru pejgamberi alayhi salatu vesselam, e hypen në mimber edhe për herë të fundit po e mban hutben e fundit, ligjeratën e fundit para shokëve të tij edhe para muslimanëve. Dhe në këtë ligjeratë të shkurtër që ka shumë mesazhe, ne kemi shkputur disa prej tyre më të rëndësishmeve. E para, në këtë gjendje kur ishte të dërzu shpirtin, momentet e funit, ju drejtue të praneshmeve dhe ju tha, Ejuhennas, Allah, Allah, fissala. Ejuhennas, Allah, Allah, fissala. O ju njerës, pash Allahun, kjo i bjenë si kur mu betue, pash Allahun, keni kujdes namazin. O ju njerës, pash Allahun, rune namazin, mëseleni namazin. Dhe me thonë, me tërë qenjen i luti njerëzit, asaj kohë, po dhe kësaj kohë, dhe atyre që do të vinë, që të mës e la namazin, të jenë të lidhur me namazin. Pastaj, mesajji tjetër, e ju hennas, i të kullahë fin nisa, o ju njerëz, keni frikë Allahun në raport me gratë e juja. Usikum bin nisa i khajra, pjallo për osi, pjallo asijet, po ja ulo amanet që me gratë e juja të silë një mirë. Pastaj mesajji tjetër, e juhen nas, o ju njerës, njeriut po i mundësohet me përzedh në mes të dënjas, edhe me përzedh ato që është tek Allahu, dhe po e përzedh ato që është tek Allahu. Kur e tha këta, për dëgjojnë këtë me vëmendje, e Bubekri shkrepi në vaj, filloj me qajt, edhe u qunë kom të mimberi pejgamberit alejhi salatu vesselam, edhe i tha, oj, dërguar i Allahut, ne kemi sakrifikue babalarët ton, nana tona, vlezrit ton, motra tona, pasurin ton, grat tona, fmi toni kemi sakrifiku për ty, dhe me thonë, gjithçka kemi lanë për hatrin tanë. Edhe si kur i tha, apo në lenë edhe ti neve. Njerëzit u çuditën edhe peshikojnë Ebu Bekrin, qysh janë ndërprejti bisedën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kur e pa pejgamberit sallallahu alaihi wasallam masën se po e shikojnë me habi Ebu Bekrin, ju tha aty në dau Ebu Bekr, lenë e tha Ebu Bekrin, i doli mbrojtje Ebu Bekrit, lejeni Ebu Bekrin letë flasë, se tha vallahin, nuk ka askush për juve që ka bonit mirë e që na nuk ja këna këthyje me të mirë. Përveç tha Ebu Bekrit, ashtë mira ka botha për islamin edhe për muslimanët, sa që tha pejgamberi selam, one nuk ka mujtë tha Ebu Bekrit mi ja këthyje kur. Po e kemi lanë Ebu Bekrin që ta shpërblen Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe mas këtyne fjalëve edhe mesajëve tjera që i la pejgamberi alayhi salatu wa selam e marën për krash edhe që në dhomen e Aishës, thët Aisha kur erdhe, ishte i zbehun pejgamberi alayhi salatu wasalam, thët, une u ula, a i thët u shtri, edhe qiti kokën e ti në gjinin tim, edhe thët,
shikoj ke lart kur aty thot erd Abdulrahman bin Abu Bakr, djali Abu Bakrit, vllai Aishës, thot e kish pas misfakun në dorë, misfakun atë që i pastron dhëmt. Thot e pejgamberi alayhi salatu wasalam thot e shikoj. Kish qef momentet e fundit me pastru gojen, me pastru dhëmt. Edhe thot e pash që po e lakmon misfakun, thot e mora misfakun edhe ja dhash pejgamberit alayhi salatu wasalam në gojë. Mirë po thëtë nuk mujke me leviz, mi pastru dhëmët, atëherë thëtone me dorën ti me ja pastruva dhëmët pejgamberit, alehi salatu vë salam. Duke qenë thëtë këtë gjendje, e kishin lajmru dhe Fatime në vajzën e pejgamberit, alehi salatu vë salam, se pejgamberi, baba jëtë e ka gjendje në vështirë, thëtë edhe erdhe ajo me nëzitim, edhe kur hyni thëtë filloj me qajtë, kur e pa pejgamberin, alehi salam, u mundu thëtë pejgamberi, alehi salam, u qunë kam, me ndëru Fatimen, me përshëndet, se sahar vika jetë e baba i vetë, kjo që i kënë komë dhe pëth kënë balë Fatimen, vajzën e vetë. O mundu mu që nuk mu i tira në tokë. A tërthet Fatime filloj me qajtë edhe ma shumë. Edhe o habit kër e po në atë gjendje babën e vetë. E pejgamberi a.s. i thaj Fatime afra mu thangat. Edhe afraja e veshin të goja pejgamberit a.s. Edhe mas i afraj veshin, filloj me qajtë edhe ma shumë. Filun me qajtë dhe ata që ishim për rreth, familja ngusht. Pastaj prapi tha, oj Fatime, tha, afroje veshin të kune. U afruë prap, i foli diçka në vesh, pejgamberi alayhi salatu vesselam, filloj me qesh. E masa ne e të regon këtë në gjare, masiv dhe së pejgamberi alayhi salam, thët herën e parë që qajta, thët unë tha, oj Fatime, thët bënë e fort, musë më rëzit, thët se unë e po vdes që tash. Thët pastaj, kërën po të qajtë mu më thiri, e më tha, lajmin e dytë, oj Fatime, tha, bënë e fort, musë më rëzit, tha, se ti e para, që ki me artë e kone me u taku me mua. Thët edhe u gëzova, edhe 6 mujë, mas vdekjes pejgamberit, s.a.s. ka vdekje dhe Fatimja, radhiallahu anha. Duke qenë këtë gjendje të randë, edhe të gjithë po e presin rezultatin e kësaj heshtjeje të randë, pejgamberit, s.a.s. herdi musafir i veçantë që ka dashtë shumë pejgamberin, a.s. edhe pejgamberit ka dashtë ato, Gjibril, a.s. edhe i dha selam pejgamberit, i tha, Esselamu alejke ja Rasul Allah, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ty, oj dërguri Allahut. Edhe i tha, oj dërguri Allahut, o ne erdha tha me të adhon një lajmë. Me mu tha është edhe me leku i vdekjes, edhe ka ardhë edhe aj me një detyr, me një misjan të ti. Por Allahu nuk ja ka mundësu me leku të vdekjes me ardhë, drejt me ta marrë të shpirtin, po thët është të gdera jo të popret. Thët edhe Allahu thët, po ta mundësën ty me përzel, apo dënë me vazhdu jetën, apo dënë me dërzu shpirtin, se me leku i vdekjes nëse i interesu me dërzu shpirtin, po të pret të dera. Edhe pejgamberi s.a.s. duke qenë këtë gjendje, ka pas mundësi me përzedh me jetu sa të dënaj. Se këtia ka mundësu, veç këti ju ka mundësu kështu. Asë një njëri tjetër s'ju ka mundësu me jetu sa të dënaj. Duke qenë këtë gjendje, pejgamberi s.a.s. e ngriti gishtin edhe tha, belir refikul a'la, belir refikul a'la. Unë e po e du, tha, shëshrin me ato matë lartin. Unë e po e du e gjenetin. Se refikul a'la është gjeneti, gjeneti firdevs. Rëfikul ala është qëqëria me Allahum. Rëfikul ala është qëqëria me pejgamberet. Rëfikul ala është qëqëria me shuheda, e me ulema, e me njerës të mirë e të devaqë. Për zedhi pejgamberi s.a.s. me dërzu shpirtin, edhe mas e dha lejen, Gjibrile lajmëroj me leku në vdekjes, edhe me leku i vdekjes, ju afrua pejgamberit s.a.s. i dha selam edhe në njërën matë mirë, matë butë, i tha shpirtit pejgamberit a.s. o shpirti bekuar, o shpirti mirë, o shpirti qetë, i bekuar i mirë ke qenë njëtën e kësaj bote, i mirë, i bekuar, i qetë i edhe tash, dil nga dale, edhe dërzoj shpirtin pejgamberit s.a.s. edhe thëta i shethet, i rathët edhe dora në tokë, thët edhe aty thët e murën vesh që shkaj në botën tjetër.
Mas e dërzoj shpirtin pejgamberi alayhi salatu wasalam tash ishte në skenë krejt tjetër jashtë. Edhe njerëzit me sy me vesh po doin me marr lajmin, çka ka të re? Edhe thot Aisha radhiyallahu anha dola thot edhe i lamrova shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se pejgamberi alayhi salatu wasalam na lashkoi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditsh. Thot fillun me çajt sahabët. Fillun me çajt njerëzit që ishmush xhamia nuk i zeke, as të madhe thot që kur një tema s'kum pas, s'kum një çajt as të madhe, çu shkan po për pejgamberin alayhi salatu wasalam. Edhe thot ashran e kanë përballue. Ashran e kanë përjetue sa që thot Aliut kur i mriti lajmi thot u mundu mu qu thot aram tokë në kujti. Nuk e mbajshin kam të Aliun radhiallahu anhu. Ndërsa Othmani duke ecë nuk mujke me qenë stabil neci po heshke kene të djathë të hem të majtë. Ndërsa Omeri radhiallahu anhu, një burë tremi madhë, kur dëgjëj, lajmi se vdish pejgamberi alayhi salatu wasalam, tha nuk ka vdek pejgamberi alayhi salatu wasalam. Nuk ka vdek, tha. Po ka shku, tha të zoti, qysh ka shku Musa me bisedu, pas ta ju këthyje të shokët e ti. Edhe tha vallahin, nëse dëgjëj dikën duke thonë që ka vdek pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe me hjek shpatën pe këllfit, edhe këm ja hjek kokën. Atëherë prej këtë këtyne ma stabil, ma i qëndrushum edhe ma i qëtë ishte Ebu Bekri, shoku ma i dashë dhe ma i ngushti pejgamberit alayhi salatu wassalam, edhe shkaj e pa trupin e bekuar të vdekur të pejgamberit alayhi salatu wassalam, edhe u këthyje doli para masës edhe ju tha, o ju njerëz, kush e ka adhuru Muhammedin, Muhammedi ka vdekë. E kush e adhuron Zotin e Muhammedit, Zotin Muhammedit është gjallë nuk vdeskor. Edhe lexoja jetin e Koranit, inne ke mejitun, wa inne hum mejitun, ti e Muhammed do të vdesish, por edhe ata do të vdesin. Kur e lexoj këtë ajet Koranit, atëherë Omeri e lëshoj shpaten, filloj me qajt, edhe tha, wallahi ne kum dit këtë ajet shumë mirë, po më dukë si kur për herët parë për e dëgjaj, edhe e kuptova thotë se në la, pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe pastaj muslimanët me ditë të tëra ishin të mërzitur për këtë ndarje, se nuk mund të themi humbje, se pejgamberi nuk ka humbë, por për këtë ndarje të dhimshme, mirë po imban të shpresa, qysh në imban edhe neve, që të takojmë pejgamberin sallallahu alayhi wassalam, sidomos ne që nuk e kemi pa, e lusim Allahun e madhruar, me emrat e ti të bukur që i ka, të na mundësën neve, të takojmë në gjenet pejgamberin alayhi salatu wassalam. O Allahu jon, i cili dhuron shumë, ne mundëson neve këtë dhurat të shmuar që të takojmë të dërguarin tëndë, Muhammedin alayhi salatu wassalam, qoftë edhe një moment të shkurtë në gjenet e tua. O Allahu jon, ne mundëson që të takojmë edhe ty, edhe të dalim para teje si besimtar të devotshëm të sinqert, edhe të kënaqemi në shikimin tëndë. Allah në mundësof këto begati, këto dhunti në botën tjetër, e deri sa të shkojnë botën tjetër, Allah në mundësof me ndjek këto porosi, këto këshila, këto mësime profetike të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, e kulu qavli hadha, e astaghfirullahi li wa lekum, wa li sari l-muslimina min kulli dhëmbë, fa astaghfiruhu, innahu huwa l-ghafur rahim. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين وبعد فاستايت دروا الله زي بسيمتار ورتيت نيريو كورا دني سند مونت يتظمتا أبيغامبير عليه الصلاة والسلام نخلان نكشيل Ne kalon një lajmë të mirë që sahër e dëgjojmë dhe ledzojmë në angushtlën shumë. Kur njëni prej shogët e ti, shkojt e pejgamberi a.s. i tha i dërgumi Allahot,
Tha unë nuk po muj me nejt shpe, tha. S'po muj me nejt tha në shpe, kur për mendoj se na jemi tash me ty, po ha me ty, po pi me ty, po dale me ty, po ri me ty, po qajm, po qeshe me ty. Po kur për mendoj që ka me arë një moment të i dërgur mi Allahot, e ti ki me shkua, e na kena me mbet, edhe ti ki me konë gjenet, e na zote di ku jemi, thët kur qyshtet s'po muj e përbëllaj shpirti, po da me mdalë. Po mërzit në thët shumë, edhe këtë i skuqën, edhe i mërzitën, për ja thët këto sinqerisht pejgamerit, s.a.s. E qëka i tha pejgamer, a.s. Ja tha një dy fjarë të shkurtra, shumë do me thonë se dhe shpezlonëse. I tha, el meru me amen e hab, njeri u tha është në ato qëtën. Pra, nëse, ju më dëni mu, jeni me mu. Edhe thët e nesi, radhiallahu anhu, thët vëllahi kur thët që na gëzu ma shumë, se sa kur e kena dëgju që të fjalë që njeri u është me ato qëtën. Inshallah dhe ne jemi prej atyre që duam pejgamberin alayhi salatu wassalam, e si ta duam seriozisht edhe sinqerisht, Allahu ka më na mundsuar me qenë me të në vendet e ti të zgjedhura në xhenetet e ti. Allahu na mundsoft me qenë prej atyre që Allahu i nderon me xhenet, i begaton me të mirat e xhenetit e pastaj edhe me takimet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Allahu na falt neve, Allahu i fal prindrit ton, Allahu i fal dietarët, ulemat ton, Allahu i fal mësuesat, profesorat ton, edhe ata të gjithë, edhe ata të gjithë që na mësojnë dhe na këshillojnë në punë të mira edhe të mbara. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة يرحمكم الله Muhammedun Rasulullah. Në hutbën e sot me gjumas, hoxha foli për porosit e fundit, pejgamberit a.s. Sa i njohim ne këta porosit, sa i zbatojmë ato njëtën tonë? Pa, me njohë si njohim prafërsër dhe dikun poveç, edhe me zbatu edhe ato prafërsër tjo, sa mujme dhe sa dime dhe sa kemë mundësi. Njëra nga porosit është që të kemi të kujdeshëm me namazin, si që nërojmë me namazin. Po, unë për shembull për veti personalisht, unë jam 5 vakti, fatit të gjitha namazët, po këtë nuk është të nivellin e duhun, sa është sa më armen që duhet më konë, edhe të këtë populli, po është po shkanë të rritës, gjithës e se, po. A duhet më shumë vetë disim përgjithsi rrëth jetë përshkrimit të jetës pra të pejgamberit a.s. Së që është e ligjerata sotme? Po, sigurisht që du me pas ma shumë ligjerata gjithë drejtim, të gjitha gjamija të punë, se kjo është pak ma e rallë, hoxha jonë këtu, hoxha se të zonë, së nuk jem për këto veç, po më në ishë du me pas ma shumë ligjerata gjithë drejtim. Fatberg, është në vitit e fundit, ka libra dhe botime të përkthyra në gjurën Shqipe, që mundësia për të pas qasje në tijen dhe një unitës e mështë të madhe. Ligjërat e sot vetëm nga tregan që duhet më shumë të përqëndrohemi leximit. Urdhresa kuranore, ikra, duhet zbatohet para gjithave. Se është e para që i kartë. Se që ndrojmë me porosin, një prej porosive të fundë, pejgamberit alayhis salam, që të kemi kujdes me namazin? Pra vdekës Muhammed alayhis salam, kur ka dalë, a i shera dhe lanë, ka marë për qafe, dhe i ka qitë para gjematit. Pyetja vetë me ka qenë, e kanë falë gjemati namazin. Dhe hoxha në tregoj që të në hytbe që është porosia esenciale e Muhammed sallallahu alayhis salam. Në hutbën e sot me gjumas, hoxha foli për porosit e fundit pejgamberit alayhis salam. Sa i njohemi edhe sa i zbatojmë ne këto porosi? Me zbatu nuk besoj që i zbatojmë sa ashtu sa duhet, po i mënohemi me asa po mundam e kuptu.
Po e njohim ne jetë për shkrimin e pejgamberit alayhiselam, duhet më shumë të vetëdijsojmë këtë aspekt, të njohim jetën e tij dhe të zbatojmë njëkohësisht këto porosi të fundit të tij. Po duhet, kjo është e domosdoshme. Duhet sa më shumë me pas ligjerata, shpjegime, domthonë më vetëdijsu pak edhe ne si shpëtetarë, me kuptu të aman mesajin ashtu si që duhet. Hoxhën hodbe në sot me gjumas ju falet për porosit e fundit të pejgamberit a.s. Sa i njojnë gjemati dhe besimtarët këto porosit dhe sa i zbatojmë ato në njetën e përdiqme? Po, bismillahirrahmanirrahim. Pa dyshim se ato që ka i përmledhëm ne sot ishin disa prej porosive të fundit që i ka dhënë pejgamberi s.a.s. për shokët e tij dhe për ummetin e tij deri në ditën e gjykimit. Jemi fokusuar në ato porosit të shkurtra të cilat jenë shumë domethënëse dhe shumë të rëndësishme. E para prej tyre është namazi dhe mund të them se këta të cilët vizitojnë xhamin shpesh të gjithë do të thotë e dinë këtë porosi dhe dinë këtë mesazh të qartë, për ata edhe praktikojnë. Por ka edhe të tillë siç janë këta që na vizitojnë vetëm ditën e xhumas, që vinë vetëm për falë namazit xhumas, sigurisht ndoshta e dinë që është prej porosive kryesore namazi, por nuk e din vlerën, rëndësi dhe pozitën e madhe që ka namazi. Andaj me qëllim i përmbledha 3-4 porosi të shkurtra, aty ndërlidha edhe vdekjen e pejgamberit alayhiselatu wasalam, që ta bëjnë një lidhje të thotë mes të jetës edhe vdekjes, sepse namazi bashkon mes jetës edhe vdekjes, mes kësaj bote dhe botës tjetër. Hoxh, shumë prej besimtarve sot u emocionuan pasi edhe vetë ligjërata ishte e tillë, dhe njëkohësisht ata të cilët i intervistuam thanë se ka nevojë edhe më shumë për këso lloj ligjërata, është ndoshta emocionuese, por edhe njohje të jetë përshkrimit të pejgamberit alayhiselam. Mendoni se duhet të vazhdohet më shumë me këto vetëdijsim? Po sigurisht sira po jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e tëra është e begatshme, e tëra është e ëmbël, e tëra është e shishme, nëse kam drejt ta them ashtu, do thotë e don njeriu atë, por pjesa e fundit apo përmbyllja e jetës është kulminacioni i jetës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe sa herë që flasim për këtë pjesë të fundit, më thonë ndarjen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kalim prej kësaj bote në botën tjetër, edhe ne si imam, si ligjerues, po edhe xhamati emocionohen, sepse është një ndarje shumë e dhimbshme, ndarje për njeriu më të mirë, njeriu më të dashur, njeriu që asnjëherë më historia nuk e përsërit, një njeriu të tillë që ta kemi në mesin e njerëzve. Andaj besoj që këshilla apo ligjerata të këtilla duhet të ketë, por duhet të ketë edhe mesazhe nga jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mos ta marrim vetëm si ngjarje historike që ka ndodhur dhe të mësojmë disa data të lindjes të vdekjes, por të marrim mësime, të nxjerrim do thotë udhëzime dhe mesazhe të qarta nga jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe ne çdo herë mundohemi që her pas here në farforme kështu ti freskojmë me ligjëratat të këtila. Zakonisht edhe ligjëratat që flasin për gjenetin, begatit e gjenetit, edhe ato nëzitin kureshtje, zgjojnë ndjenjët e brendshme, edhe emocionohen gjemati, por nuk është e thonë që non stop të flasim do të thotë në këtë tematik, por do të flasim në tematika tjera, edhe më besoj që çfarë do të flitet nga fjalët e Kuranit, a fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ato janë të rëndësishme, por njerëzit janë të ndryshëm dhe emocionet janë të ndryshme, andaj shihet se më shumicë këto tematika janë më emocionale, sidomos kur flitet për fundin e jetës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, për mesazhet e fundit apo porositë e fundit, për vdekjen e tij. Sigurisht se këto janë pak sa më emocionale, po shpresojmë që të kenë bën ndikim tek dëgjuesit. Allah shpëlbeft. Allah shpëlbeft. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muhammadun rasulullah.